Horoskopi ditor 31 dhjetor 2023. Parashikimi i jashtëzakonshëm i yjeve. Dashi, këtë vit të ri, në këtë ditë shumë të veçantë, duhet të shmangësh rutinën dhe gjërat e parëndësishme të jetës së përditshme. Do të keni mundësi të pafundme për të zgjeruar horizontet tuaja dhe për të bërë gjëra të reja dhe emocionuese. Nëse jeni biçar, përgatituni emocionalisht për të reja. Demi, sot do të keni mundësinë të përballeni me sukses me një kundërshtar. Është momenti i duhur, është një ditë e veçantë. Nëse jeni beqar, do të arrini lehtësisht të josh një personi që ju intereson. Do të keni zhvillime pozitive në çështjet financiare dhe profesionale, kryesisht për shkak të ndihmës të të tjerëve. Binjakët. Sot në 31 dhjetor ju dëshironi me padurim drejtësi, qetësi e ekuilibër në marrëdhëniet tuaja ndërpersonale, kontaktet dhe shoqërimin. Është dita e duhur për t'u bashkuar sërish me një person që keni keq kuptuar apo edhe jeni grindur. Ndoshta, nëse jeni fejuar, do të përmirësoni maksimumin e marrëdhënies. Gaforrja. 31 dhjetori do të jetë një ditë perfekte për të filluar një dietë të duhur dhe për të bërë ndryshime me pamjen. Nëse jeni të martuar, sot do të keni sukses dhe do të kuptoni saktësisht se çfarë jeni duke përmirësuar marrëdhënien tuaj dhe ndikimin e saj, por nëse jeni beqar, kolegu ose kolegja do t'ju japi sugjerime. Luani, sot do të zhvillosh dhe do të nxjerrësh në pa të gjitha aspektet kreative e krijuese të personalitetit tënd, pra një ditë e mirë për argëtim, shoqëri dhe kënaqësi apo dhe pasion. Nëse jeni të fejuar apo të martuar, do të keni plot momente romantike gjatë kësaj dite, pasioni dhe butësi. Përveç kësaj, ju mund të prisni surpriza nga partneri juaj, kështu që qëndroni të gatshëm. Virgjëresha, është koha për të rregulluar dhe normalizuar marrëdhëniet familjare dhe farefisnore. Ju jeni shumë intuitiv dhe mund të kuptoni qëllimet e të tjerëve. Nëse jeni të fejuar, me siguri do të zhgënjeni partnerin tuaj sot me ankimet tuaja, por nëse jeni beqar, sot është një mundësi e shkëlqyer për të rilidhur. Në planin financiar do të keni shpenzime familjare të cilat do t'ju shqetësojnë por dhe stresojnë. Peshorja, sot vëllezërit tuaj, disa nga të afërmit tuaj do të luajnë një rol shumë të rëndësishëm në jetën tuaj. Nëse jeni beqar, me siguri do të takoni një person të ri sot i cili ka për t'ju tërhequr. Nëse jeni të fejuar, ndoshta sot është koha për të shkëmbyer disa mendime me partnerin tuaj. Profesionalisht sot duhet jeni në përpjekje pak më shumë për të patur sukses. Akrepi, sot je absolutisht praktik dhe gjen zgjidhje për të gjitha problemet tuaja. Nëse jeni beqar, gëzoni besim dhe siguri në lidhjet tuaja të dashurisë. Do të ndjeni kënaqësi dhe sot në fushën e punës për shkak të situatave të reja pozitive. Përmirësimi financiar është më i sigurt sot. Shigjetari. Për ju të dashur shigjetar, parashikohet në botën astrologjike se situatat aktuale janë pa dyshim pozitive për ju, në mënyrë që të përmbushni qëllimet dhe ëndrat. Vetëm siguroni që të shmangni shpërthimet e pakuptimta emocionale. Në fushën profesionale jeni dinamik dhe efektiv në çdo veprim tuaj. Në planin financiar do të keni humbje për shkak të shpenzimeve. Bricjapi. Merroni sot me gjëra serioze dhe thelbësore duke lënë pas marrëdhënie dhe situata problematike dhe toksike. Nëse jeni të fejuar, qëndroni larg nga aktivitetet erotike të fshehura. Nëse jeni të lirë, mund të keni një zhvillim të gëzueshëm për një dashuri të vjetër ose të paplotësuar mirë. Mos lejoni që asnjë mundësi të shkojë kot. Në fushën e karrierës do të ketë disa vështirësi, ndaj sigurohuni që t'jeni të përgatitur. Ëndërsa në planin financiar lajmet janë të mira vetëm për ditën e sotme. Ujori, nëse jeni beqar me këshillat dhe sugjerimet e miqve tuaj, do të keni një eksperiencë të re emocionuese. Nëse jeni të fejuar, ju dhe partneri juaj i mundshëm do mund të rinovoni në maksimum lidhjen tuaj të dashurisë apo martesën tuaj në mënyra të ndryshme. Në botën profesionale, pra në karrierën tuaj, keni bashkëpunime të suksesshme me partneritete të përmirësuara të cilësisë lartë profesionale që kanë ndikim në karrierën tuaj. Shenja e 12 zodiakale peshqit. Sot jeni të vendosur të shfrytëzoni sa më shumë imazhin tuaj shoqëror. Nëse jeni të fejuar sot, mund të ndjeni se partneri juaj e ka të vështirë të shprehet emocionalisht, një fakt që do t'ju shqetësojë. E nëse jeni beqar, do të keni zhvillime pozitive mes jush dhe personit që ju intereson nga vendi i punës.
Pa tjetër që do të keni sukses profesionalisht sot. Ndërkaq, nga stafi parashikimit astrologjik, ju përshëndesim dhe më vonë do të shihemi për vitin e ardhshëm.